arsye, nuk janë më mujahedin? Jo, nuk kanë lidhje. Zoti Bledi Quçi do të justifikojë një operacion policor të shkuar mbrapsht. Ka disa element këtu. Pa u fut në politizimin e situatës, pa u fut në çfarë është bërë, pa u fut se si policia ka bërë operacionin aty. Pyetja që shtrohet është thjesht. Një operacion policor, çfarë do lloj? Sikur edhe antiterror, po nuk më ngjan antiterror. Që shkakton viktima është një operacion policor i shkuar keq. Dhe për këtë operacion policor të shkuar keq, zyrtarët, përfshirë ata dy që dalin aty japin konferencë për shtyp, edhe ministri i brendshëm, edhe drejtori i përgjithshëm policisë së shtetit, do të japin dorëheqjen automatikisht. Do të japin dorëheqjen sikur edhe kjo operacion të zhvilloj, po themi, ndaj grupeve kriminale shqiptare jashtë ati kampi. Ai kamp ka specifikat veçanta, dhe nuk do futem në aspektet ligjor të mbrojtjes ose statusi i tyre. Të paktën ne na intereson si është krijuar në kryetherës. Pra, kjo ardhje e këtyre njerëzve që janë shumë afër edhe portit më të rëndësishëm strategjik të vendit, që në një mënyrë ose në një tjetër mund konsiderohen dhe një rrezik i mundshëm edhe për popullatën shqiptare. U mirëpritën, u vendosën në kuadër të kujt marrëveshje, zoti Peka? Ka pas në 2012, në Mosgaboj, ka pas negociata dhe marrëveshje midis qeverisë shqiptare dhe qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës, sigurisht e përdor qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës zyrtarisht nuk ka pasur rol në këtë pjesë, sepse ata kanë qenë opozitar iranian të vendosur në Irak, dhe janë vendosur nga Iraku në Shqipëri. Dhe në këtë aspekt ligjërisht Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë qenë pronar, po themi, pronar të tyre. Leadershipi i tyre politik ka qenë i shpërndarë nëpër botë. Kryesisht ka qenë në Paris. Dhe ardhja e tyre këtu, sidomos transheja e dytë, grupi i madh që erdhi në 2016. Ka ardhur sipas një mirëkuptimi politik të qeverisë së Edi Ramës me qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe në 2016 Edi Rama ka qenë për vizitë në shtëpinë e Bardh. Dhe Me njëherë pas pritjes. Dhe vizita në shtëpinë e Bardh nuk ka pasur asnjë, po themi, efekt politik tjetër, sepse shiko, kur një lider... Referohemi të njëjtës vizit kur ishte